Dhe me pushu mo. Godi. Sinani Vllaznia vjen për ballë shqip një ndeshje pas shumë polemikave në transferin e Elbasanit. Si duket atmosfera në këtë pragneshje? Atmosfera është normale, atmosfera është e mirë. Besoj shumë që kthehemi te fitoria dhe jam i bindur që djem dhe gjithë bashkë stafi do të ndajmë maksimumin dhe besoj shumë që Vllaznia do të thete 3 pikëshi. Jena një pozicion që gradualisht edhe lojtarët që kanë pas probleme po kthehen dhe me një ekip plot besoj që në gjona gjithmonë do të bëhen edhe më të lehta. Sinan, çfarë ndodhi me skuadrën në ndeshjen e fundit? Sepse nuk ishin lartësi të duhur. Nuk besoj që ka ndodhur ne problemi madh, ne gjë madhe, por një gjë që jo për justifikim, por besoj që është krejt normale, kena pas edhe 5-6 lojtarë damtum që nuk ka kollaj, është gjysma e ekipit, 50-60% e ekipit, dhe jam shumë i kënaqur që ata kanë ardhur gradualisht prej damtimeve, dhe duhet dini që kur vinë lojtarë prej damtimeve është shumë e vështirë që të kthehen fill ditën e parë me 100%, duhen ata 2-3 javëshin e vetë kohës për me kënd plot, dhe unë besoj që jena në rrugë duhur. Profesor, ju njihni mirë mentalitetin shkodran. Ndoshta ka ndikuar presioni i objektivit titull në paraqitjet e fundit të skuadrës. A është një peshë kjo për këtë skuadrë, ky objektiv? Nuk besoj që ka presion, nuk besoj që jo më këtë, unë edhe me trajnerin bashkë gjithmonë kena mundu gjithmonë ekipin me majtë larg presionit, gjithmonë të pas parasysh të kena djemë me eksperiencë që lozin futboll dhe jena shumë të kënaqur prej tyre, ata dinë me bajt presionin, nuk ka lidhje. Presioni është për skuadrat e mëdha, Vllaznia është skuadër e madhe në Shqipëri dhe unë besoj që nuk ka asnjë lloj presionit. Na gradualisht do të shkojmë aty ku duhet. Mungesa e Elmando Gjinit dhe në projekte, mendoj se do të krijojë pak sa problem sepse ka qenë ndër lojtarët më të sa. Gjini është një lojtar shumë i rëndësishëm, e keni pa ju vetë për Vllaznin, por jam i bindur që gjithë atë stafi komandues që pjesa që e zëvendëson, besoj që do të bëjnë më të mirën dhe për këtë s'kam as më të vogël ndyshim. Në pamjet parë një kundërshtar i lehtë Bylis nisi nga pozicioni rendite, por besoj që ka vlerësimin e duhur nga ana juaj. Ka vlerësim maksimal, në gjithë bashkë jena dëshmitar që nuk ka asnjë skuadër të lehtë, asnjë, e them me plot gojen. Dhe gjithë ta vështirësojnë punën, gjithë lozin për pikë, gjithë luftojnë, kështu që në vlerësim s'ka nga ana jonë për asnjë lloj skuadre, jo për Bylisin, por asnjë lloj skuadre. Djemtë e dinë që duhet me bëj maksimumin me 100% e tyre dhe jam i bindur që do të fitojmë. Luani 3 ndeshjet e fundit të këtij viti me 3 skuadrat e vendit të fundit të renditës. Janë detyrim 9 pikë për Vllaznin? Ne mendojmë gjithmonë ndeshjen e rrahës që kena Bylisin. Tjera do të vinë mos Bylisit. E kam thënë vazhdoj ta them, ndeshjet luhen 1-1 dhe nuk ka se si të mendojmë për 3 ndeshje për herë 1-1. Do të kalojmë Bylisin me sukses dhe mandej mund të mendojmë për ndeshje tjera. Profesor, ka ndikuar deklaratat e kohëve të fundit nga ana e Vllaznisë në drejtim të rivalëve dhe kundërshtarëve për një mobilizim ndoshta më të madh të tyre? Jo, unë nuk besoj që kanë ndiku. Unë besoj që ato gjithë e dinë që Vllaznia ka ekip mirë, gjithë e dinë që Vllaznia është një ekip që do të pretendojnë për çdo trofe këtë vit, dhe nuk besoj. Por gjithmonë të pa një ekip fort si Vllaznia, gjithmonë besoj që do të atakohesh në shumë krah, por ne besoj që jena të fort, jena me kam tokë, jena ekip korrekt dhe me lojtarë që kena, jam i bindur që do të kena sukses deri në fund. Thënë që sulmi Vllaznisë do të është sulmi më i mirë i kampionatit, por javën e fundit ka dhënë një farë krize. Mendon që do të rikthehet te goli i sulmuesit e skuadrës shkodrane? Unë mendoj se nuk ka asnjë lloj krize, as në sulm dhe asnjë problem tjetër në skuadër, kështu që besoj se skuadra do të ketë rezultate pozitive. Sulmin jena shumë të kënaqur. Kena një lojtar si Bekim Bala që është 2 vjet golxhuesi më i mirë, vazhdon me kanë golxhuesi më i mirë dhe ne shpirtin për ekipin. Kena një lojtar si Bismarck që është një super futbollist, por me problemet e damtimeve që ata shikojnë dorë kërkush dhe nuk e uron kërkush
besoj që do të thehet gradualisht formën e vet më të mirë, kështu që nuk shoh asnjë problem. Sulmuesat toni kanë zili gjithë ekipet shqiptare. Vjori realisht Vllaznia pati disa oscilacione në ndeshjet e fundit, por loja edhe pse u humb në Elbasan, loja bindi për Vllaznin. Mendoni se është një garanci më e madhe ai lojë e mirë ndaj Elbasanit për të marrë fitoren pas kaq ndeshjes me Ballshin nesër? Unë besoj që loja e Elbasanit jo po vetë në mënyrën si shkoi, po besoj se përgjithësisht lojtarët luajnë shpirtin dhe luajnë një ndeshje mjaft mirë. Unë jam i bindur që rezultatet do të vinë me lojën e të mira normalisht, por kjo ishte një sinjal mjaft i mirë se Elbasani të mbash parasysh se ka një ekip mjaft fort, atë nuk mund ta mohojnë kush. Jam i bindur që do të ecim rrugën e duhur. Suksese. Faleminderit.